Takojemi sërish me Vila 24, ju përshëndes këtë herë për horoskopin javor, për ata që janë duke na pritur dhe duke dëgjuar rreth të rejave të shenjës së tyre, me njerë virtualisht me astrologun Jorgo Pulla. Mirëmëngjes, Jorgo, përshëndetje. Mirëmëngjes, respekte, ditë mbarë, javë të mbarë, do jemi javë të mbarë, do jemi javë të mbarë. Do tjetë një javë mbarë. Do jetë shumë sepse sot kemi hënën e re në gafore, na jetë mundësin dhe rëndësirat e veçante që ka të bëjnë shumë për gaforet, ka bën shumë për shenjën e temit, shenjën e virgjëreshës, dhe të pritjapës që shahen të një kote fundit në anën ekonomike. Për prapë, dikim kemi dhe ditën e mërkur, ku djeli futet në luan, ka bën shumë, da përse dy, ka diçka shumë pozitive, madje ideale për shenjat e zjarit, kanë komunikimin, kanë anën ekonomike, dhe veprimet e tjera që do të ndikojnë, pikërisht dhe dominojnë këtë javë ekonomia. Qartë. Leti marri me radhë të gjitha shenja dhe të tregojmë të rejat e tyre për gjatë gjithë këtyre ditëve të javës deri në fund të saj. Kënaqësia ime. Fillojmë pa humbur kohë, fillojmë me shenjën e parë, që shenjën e dashit. Për ju të shenjës të dashit, më thoni ku do ndodheni në Shqipëri, në diaspor, keni ndikime mjaft pozitive, sidomos në fushën e punës, edhe pse problematike e gjithë koha për Covid-i bëkunën vetë në bëkunën tonë, por nëse jemi të kujdeshëm, asgjë nuk ndodhë. Në lidhje me çështjet që kanë bënë me punën për juve të kësaj shenje, shenjë së dashit, keni mundësi shumë të mira në zgjidhje të disa çështjeve të vogla që kanë bënë me punën tuaj. Por kjo javë synon shumë gjëra, prandaj tjeni të vëmendshëm në ekonomi dhe në atë shpirtërore. Mund t'i zgjidhni dhe me shumë sukses, hënëre jep shumë mundësira, sidomos dhe ekonomia, apo për juve të palidhurit, keni ndikim shumë pozitiv. Shkojmë të shenja e radhës, që shenja e temit. Afrodita me gjashkëndës në Saturni në trekëndësh, ju jep një mundësi shumë të mirë, edhe pse në krahun e kundërt, por nuk do të thotë se keni probleme, sepse disa lajme në familjen tuaj, ju jepet mundësia shumë të mirë, shumë e mirë si mundësi në lidhje me çështje të punës, në lidhje me familje, se ka të bëjë shumë familja, por dhe ana ekonomike, sepse filloni një cikël të ri me hënën e re, dhe juve ju jepet kjo mundësi se shenjat e tokës gjithmonë e kanë këtë shans. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me punën dhe me karrierën, edhe pse do bëni disa ndryshime në biznesin tuaj, është në të mirën tuaj. Por një diçka e veçantë do ta thosha unë, nëse keni të bëni me ortakëri, prisni dhe pak, pastaj mund firmosni gjithçka doni dhe dëshironi. Në lidhje me anën shpirtërore, për juve që keni lidhje të largëta, është koha më e mirë dhe ideale. Vijojmë tek shenja e radhës, që është shenja e binjakëve. Për juve binjakë të nderuar, me qenë se shenjat e ajrit kam lajme shumë të mira për juve të binjakëve, sidomos në fushën e punës, një lajm që e prisni të ditën e hetër, që lan pas, ja pra erdhi koha sot si ditë e hënë. Do ishte perfekt, ja sepse në bashkë orës një, juve të kësaj shenje, keni ndikime shumë pozitive, madje ideale në lidhje me punën tuaj, edhe pse disa keq kuptime, interpretime, duke se do gjenë vendin e duhur, momentin e duhur për të shtjelluar, për të biseduar, se është një kohë shumë e mirë dhe tepër pozitive për juve të kësaj shenje. Në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, është një mundësi shumë e mirë tani dhe mund të zgjidhni gjithçka doni, sepse keni kohën më të mirë të mundshme, sidomos juve që keni pasur konflikte në lidhje apo jeni shkëputur për një arsye të tjetër apo për diçkaje që juve nuk ju ka pëlqyer, por duket se tani është koha për të bashkuar në lidhje me çështje që kanë bënë me punën, me karrierën, me vendime të rëndësishme, është momenti perfekt, ideal për ju. Shkojmë tek shenja e radhës, që është gaforia. Për juve gaforë të dashura keni një shans shumë të madh sepse hëna e re në shenjën tuaj duket se dhe dy ditë akoma, sepse e hënë e marë plus minus, unë kam thënë, dy ditë për parë dhe dy ditë pas, 4 ditë, keni mundësin dhe aplikoni për kredi, të aplikoni në lidhje me çështjet që doni, çështjet për ndryshime, për blerje, për shitje, po, e keni këtë mundësi dhe është koha më ideale e mundshme për ju. Sa isha një, në lidhje me çështje shpirtërore, njëhtemi, shenjës të kaforës, keni diçka interesante, sepse në këtë pikë, edhe pse keni pasur debate të ndryshme, por koha është tani për juve dhe me ndihmën e planetëve kryesor, hënën, që u jep një mundësi shumë të mirë. Dhe anë ekonomike, keni diçka shumë të mirë dhe në lidhje me një çështje kreditimi. Vijojmë tek shenja e radhës, që është Luani. Për juve Luan të dashur, me qenë se shenja e zjarrit kanë një shans shumë të madhë, si që është dashi, si që është Luani, për juve pra dhe shqiptarët, jepet një mundësi shumë e mirë në lidhje me çështjet ekonomike, financiare dhe shumë gjëra të tjera. Sepse
duke pasur parasysh ndikimin e diellit me datën 22 ditën e mërkurë, futet në shenjën tuaj dhe ju jep një mundësi shumë mirë dhe rrezaktim ideal, dhe me ndikimin e diellit dhe gjashtëndës me hënën freskim, duket se do të ndihmoj jashtëmase në fushën ekonomike financiare, por jo vetëm kaq, keni edhe lajme shumë të mira me jashtëve, edhe pse për arsye Covidi dhe për arsye të ndryshme, do thoni juve po ku të shkam ne më jo gjon ne mi mbyllur në shtëpi dhe çu si po ndodh kjo punë, më keq do bëhet. Më keq nuk bëhet. Më keq është kur ne nuk kuptojmë dhe nuk dimë çfarë neve kërkojmë apo duam apo nuk kemi kujdes. Nëse bëjmë kujdes, asgjë nuk ka përndodhur, përkundrazi. Jemi të parë dhe do mbetemi të parë. Përsa i përket në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë me disa çështje të vogla tani këtë periudhë në ekonomike financiare, duket se do të gjeni vendin tuaj. Në lidhje me çështjet që kanë bënë ekonomi dhe anë shpirtërore të palidhurit, kanë diçka shumë interesante tani në këtë periudhë. Vjojnë të kshenja e radhës, që është Virgjëresha. Për juve vitërit të shenjës e Virgjëreshës, pa kujdes në anën ekonomike financiare, sepse jo se askas barohet të kjo vend fakt, dhe kjo javë, por dhe ishte më mirë sepse do t'ju duhen disa para tani në kohët e fundit për të bërë diçka tuaj, një ndryshim të vogël, por do jetë shumë i madh për të ardhmen tuaj. Ka një keni një mundësi shumë mirë në zgjidhje të këtyre gjërave, sepse koha ka treguar që jeni në kohën e dur, momentin e dur për diçka të doni, por sa më të kujdesni të vëmendshëm në çështjet e juaj që do juve keni. Por është një mundësi shumë mirë tani në këtë periudhë sepse kjo periudhë është e mirë për të zgjidhur konflikte të ndryshme, për të pasur një bisedim pune, kanë arë bënamin për të gjitha shenjat, fakt. Po duhet të di po kur. E po tani e keni juve, sepse gjëra shumë të mira që ndikohen në hënën e re, por deri ne flasim 14 plus minus, 14 gushti, 14 shtatori e më radh, sepse alla turka flasim në këtë, sa në kundi kojnë, sa kjo do flasim një moment tjetër për këtë, mos i ham minutajit shenjeve të tjera, por kemi edhe diçka shumë të mirë tani, juve të shenjës përgjeshës, mundoni, se është hëna më perfekte, e kësa herë, kësa kjo hënë e re, nuk ka përtarë shumë shpesh, nëse gjithmonë e kemi. Ka diçka shumë mirë në anën ekonomike, këtë të shikoni. Dhe anën shpirtërore, për juve të falendurit, nëse keni një mundësi, po të si drejto. Në lidhje me disa bisedime, takime të rëndësishme bëni ditën e mërkurë. Vjen të shenjë radhës, që është shenja e peshores. Për juve peshore të ndëruara, me qenë se keni disa konflikte të vogla në lidhje me çështje ligjore, mundoni të mbyllni. Ju që jeni në diasporë keni probleme dokumentacioni. Po, këtë javë është mirë që të mbyllni, sepse keni kohën në dispozicionin tuaj, keni mundësi për të zgjidhur këto gjëra dhe jo vetëm kaq, por ka edhe gjëra të reja që do t'i keni dhe mundësi të reja që duket se ju ndihmon dhe zotërisht me juve, se keni një mundësi shumë mirë në lidhje me ndryshime, në lidhje me vendime, në lidhje me çështjet që kanë të bëjnë në anën tuaj, dhe është një mundësi shumë e mirë kjo. Për gjithçka juve kemi ndërmend të realizoni. Në fakt, në lidhje me një udhëtim që e keni shtyr për një moment tjetër, nuk është një problemi, sepse kjo nuk keni humbje, përveç se fitime. Në ndikime që ka të bëjnë disa biseta që do bëni këtë javë, do jenë fitim prurëse, shikojeni dhe do në kujtoni. Në lidhje me çështje që kanë bëjnë me ekonominë, familje, duke se keni stabilizuar. Por, edhe për juve që keni një problem në lidhjen tuaj, keni më shumë se 3 muaj, duke se e stabilizoni. Shkojmë tek shenja e radhës, që është akrepi. Me qësa akrepët janë rrugë të mbarë, janë kanë njësë rrugën e mbarë, por do shkojnë drejtë finishit dhe drejtë fitimit, sepse duken se janë fitimtarë në të që kanë njësin dhe e dëtisin, nuk lënë gjëra në mes. Kjo është diçka shumë e mirë për akrepët, sepse akrepët kanë shumë gjëra, akrepët kanë punën, nuk flasën, nuk kanë lafologi, dhe edhe kur bisetojnë flasin me sy, nuk flasin me fjalë, pra e kanë me punë. Pra në disa raste, për shumë në shumë raste mbi 60% të njerëzve nuk e kuptojnë këtë dhe i thonë flasim një gjuhë tjetër të akrepëve, jo, akrepët janë më perfektët, unë e them dhe ju e keni parë vetë, ndikimet janë pozitive, jo se e mund, po kështu është dhe kështu janë kur disur gjëra për ju që e akrepëve, nuk do keni problem fare dhe nuk keni pse të më shqetësoni në këtë pikë, sepse gjërat janë pozitive, gjërat janë në anën tuaj më të mirë të mundshme, por keni edhe gjëra të tjera që do të ndikojnë pozitivisht tek juve. Në lidhje me një çështje të vogël, e them unë, me një udhëtim që do bëhet, pikërisht ditën e premte, e keni të mundsi, mos e mbisni, sepse gjërat janë në favorin tuaj. Shkojmë tek shenja radhës që është shigjetari. Përimi të shenjës shigjetarit, rastësia bën çuditëra në fushën ekonomike, në lidhje me punën, në lidhje me ndryshimet, ndryshimet të mëdha që keni për të tre ditë. Dhe ka indikim shumë mirë tani, nëse keni mundësi nesër pas nesër, këto tre ditë mundoni të mbylli disa çështje që juve keni, çështjen tuaj personale,
është një moment shumë i mirë tepër pozitiv dhe koha ka treguar që dini shumë mirë të stabilizoni gjërat në kohën e duhur, momentin e duhur. Dhe kjo është momenti i duhur tani për sa përket punës, për sa përket dashurisë, për sa përket dokumentacioneve me jashtë, për sa përket një çështje ligjore të jeni nga jashtë, jo e keni, dhe shumë çështje gjëra tjera që do jeni, por është koha më perfekte tani në këtë periudhë. Vjen tek shenja radhës që është Bricjapi. Bricjapi të dashur, jep një rëndësi momentit që ve keni, sepse e tash në fillim të emisionit, në anën ekonomike, e keni pas pak problem, por duket se tani e tutje gjërat janë mjaft pozitive, dhe jo të mkaq, por duket se diçka e mirë ndodh, diçka e mirë është në anën tuaj pozitive, dhe jo të mkaq, por keni dhe mundësira të reja që do të stabilizoni të kudoni. Keni diçka tjetër tani, në fakt, sepse koha është në anën tuaj, për anën ekonomike. Do bëni disa biseda me bankat, tani bëjeni sot nëse keni mundësin, ose pas nesër ditën e mërkur, është në anën tuaj dhe pozicionim planetar dhe janë gjërat më të mira të mundshme të qena. Pra nuk keni pse të shqetësoni në këto gjëra dhe mundësi të reja që do të keni tani e tutje për ju të shenjës në Bricjapit, në anën shpirtërore, për ju që flertoni, ose jeni një flertë të sipër, duke se mos më citoni, një nëzitim mund të aprishik të kënajsi që juve keni në brëndësi. Pra ndaj, bajni fort këta, sepse do arini në finish deri në martes. Shkojmë të shenja radhës, që është shenja e ujorit. Ujorit dashur, do flasë pak për 10.3, se 10.3 i pari dyti kanë mundësi dhe rëndësi. 10.3 është një dilemë për blerje pasojë patundshme ose për shitje të një objekti. Unë do t'ju thoshë edhe të dedikoj të tretë, për ndikim më tepër të datës që ndikoheni shumë, nga data 13 deri në datën 19, të kësaj shenje kush ka lindur dhe keni lindur në këtë shenjë, do t'jeni shumë të kujdesshëm, për sa përket se ajo nuk erdhi fundi i botës, nëse nuk e shisni ose nuk blini, për sa përket se ajo prisni edhe pak, sepse aty ku ka thënë 5, mund ta merrni për 3.5, jo 5. Prandaj shikojini këtë gjë sa do kujtoni atëherë kur të fitoni, sepse e di që na ndihni dhe duke pasur dhe pa duke shikuar komentet që juve bëni në YouTube. Në lidhje me çështjet që kanë bërë, në mundësi të reja që do t'ju jepet në fushën e shpirtërore dhe në atë ekonomike, është momenti i duhur dhe koha e duhur për të bërë lëvrimet e duhura dhe koha është tani, jo nesër. Shkojmë tek shenja radhës dhe fundit, që janë peshqit. Për ju e peshë të nderuar, momentet kryesore që keni ka të bëjnë me udhëtimet, se keni gjelë pak pasdore, udhëtimet dhe çështjet ekonomike. Në çështjet ekonomike, nuk është gjithë se keni për të marrë, por mirë është që atë që do të merrni ta investoni, sepse koha ka treguar që gjithmonë i keni mundësitë dhe është shumë e rëndësishme momenti dhe koha kur gjërat do duken në favorin tuaj dhe janë favorin tuaj sepse mundësitë i keni. Në lidhje me çështjet që kanë bënë me një takim, ka të bëjë me para dhe me punën bashkë, ose disa para të pamarra më përpara, duke se tani zgjidhet ky konflikt. Konflikti i themun sepse e prisni edhe akoma nuk e keni për asgjë. Por duke se tani e tutje gjërat diçka janë në kohën më të mirë të mundshme në lidhje me çështjet që kanë bënë në shpirtërore. Një problem që keni pasur para njave të jusë të themun, po të ishe para në të vetë, është momenti tani që ti zgjidhni këto gjëra. Pra ishin këto 12 shenjat përse përket kësaj jave. Të dëgjuam me vëmendje për shenjat përkase, sigurisht që i njoftojmë shikuesit dhe ata që ndjekin që kjo hapësirë e horoskopit do të jetë edhe në YouTube, në News 24 Albania, para shikimi juve. Faleminderit Jor, gojaft të mbar. Edhe për juve. Ne shkëputemi këtu të dashur miq për të takuar sërish nesër me Vila 24. Ju uroj një ditë të bukur. Mirupafshim.